Jemi në qendër të qytetit të Shkodrës, ku dëbora gjatë orëve të mbrëmjes së sotme, pra pikërisht gjatë mbrëmjes së mërkurë, ka zbardhur edhe qytetin tonë. Kanë qenë të shumë qytetarët shkodranë, të cilët kanë shpejtuar të dalin nga shtëpitë e tyre për të festuar në një farë mënyrë dëborën e parë pas 5 vitesh në qytetin e Shkodrës, po ashtu edhe të parën për vitin 2017. Deri në këtë moment që ne po flasim, më situata është e qetë nëpër rrugët e Shkodrës, pavarësisht se dëbora mund të krijojë ngrica dhe rrëshitje nëpër trotuare dhe nëpër rrugica, por ajo që vihet re është pikërisht edhe një shtim pra forcave policore për të bërë të mundur normalizimin e kësaj situate. Pas qyteteve bregdetare si Durrësi apo Saranda, mbrëmja e së mërkurës kishte rezervuar një dhuratë të këndshme për Shkodrën dhe qytetarët shkodranë. Reshjet e dëborës kanë zbardhur për herë të parë pas 5 vitesh rrugët dhe trotuaret e qytetit. Reshjet, të cilat filluan me një intensitet të lartë, kanë gëzuar qytetarët, të cilët brenda pak minutave kanë mbushur rrugët për të bërë një foto dhe për ta ndarë pastaj me miqtë në rrjetet sociale. Si pas Institutit të Shkencave Meteorologike, ditët në vijim do të karakterizohen nga një mot me temperatura më të larta dhe gjatë ditës së premte dhe po ashtu edhe të shtunën, parashikohen reshje shiu.